folur për tradhtar dhe spiuna brenda Partisë së Lirisë, por kemi parë vetëm një dorëheqje në kryetarin e Partisë së Lirisë, Edrit Brahim Llari. Ishte i vetmi, ky ishte tradhtari i kësaj force politike apo ka edhe të tjerë brenda partisë? Nuk jam dini të një veprim i tillë. Ne prekoçi kemi bërë qartë do kishim një strukturë të re. Nuk do kishim më shumë kryetar. A e ka bërë publike zoti Meta Doreshin, e ka bërë në rritin disi? Nuk e kam bërë. Unë prez nga i të ushtroj dhe tyrën e ti si kryetari grupit kështëptare në bashkinë e Tiranës, të jetë udheqës i veprime opozitare ndaj bashkisë Tiranës, edhe shpresoj që kjo ta bëj këtë gjë më së miri. Kur Monika Kryemadhi fliste për konfliktin e interesit, për emrime me si pas dëshirës u edhe me vote, kishte fjallën për Tedi Blushin? Për Vojëkuqin? Tedi Blushin. Për Vojëkuqin? Tedi Blushin. Për Vojëkuqin? Tedi Blushin, zoti, me ta se ju kuptoni shumë mirë. Fal, po edhe unë e di shumë mirë, po si mund të ankohet njëri për Vojëkuqin? Që edhe kur ngeli i vetëm, kur ju vranë gjithë shokët, shoku tjetër i plagosur, i ngeli vetëm i granat, e gjeti zgjidhjen, kaloi në përjetësi. Apo jo? Tani, Tedi Blushin. Ju keni ankesa për Vojëkuqin? Jo, nuk kam as një ankesë, por zonja Kryemadhi, Monika Kryemadhi. Respekt, që ufë shimderuar, falim në. Shukam, la. Ajë mjë. Ajë, la. Takojmi në së patrë. Ajë, për që apoj. Ajë, la, mirë pashë. Ku që zi, shive? Ate, zonja Kryemadhi, ishte fjallën për... Jo, nuk ishte mërgjë, a keni fjallën për Tedi Blushin, pasi është një nga personë që ka punuar me ju në presidencë, sot është sekretari përgjishë. Vojëkuq është heroj poplit. Po përko e kishtë, se ju du të njëtë një zonjën kërë madhe dini dhe shëtësime të sa. Nuk e di, po kur ajo së mund të ketë ankesa për Vojëkuqin. Vojëkuq edhe i vetëm u hovë mbi tank edhe kaloj në përjetësi. Kështu që si kur të gjithë këshillarë tanë të Partisë Lirisë, të PD-së, të opozitës, në bashkinë e Tiranës, në bashkinë e Durrësit, në bashkinë e Elbasanit, në bashkinë e Korçës, në bashkinë e Vlorës, në bashkinë e Shkodrës, të hidheshin mbi Tonton Makutët e Eron Velis, pra policët bashkjak, patronazhistët. Si Tedi Blushi, Shqipëria sot do të ishte një vend tjetër. Sot, zonja Kryemadhi, kur u pyet pse nuk garuat ndaj zotit Meta, por presidenta e tha, unë jam një gladiatore me taka, por në këtë luftë unë zgjodha të jem me familje dhe... Do iki! Unë zgjodha të jem me familjen dhe jo me politikën dhe nuk dua të luftoj më. Ju zgjodhët politikën për para familjes? Që të jemi sinqert, familja është një gjë jashtëzakonisht e shtrenjtë për mua, por... Shqipëria është edhe me shtrenjtë për mua, edhe detyrimet e mia ndaj vendit tim janë të jashtëzakonshme, kam shumë borxhe, kam shumë detyrime, kur nuk do të shlyej, po do të bëj më të mirën që të shlyej sa më shumë të mundem. Kjo lëvizja juaj brenda partisë, a ishte një mënyrë pasi u friksua se zonja Kryemadhi së bashku me njerëz të besuar të saj dhe bashkëpunëtorët politik mund të merrin partinë Ilir Metës? E kam pasur gjithë mundësin për ta marë, por nuk besoj se kam patur qëllime tila për kundërzi. Ju bëtë pastrime, zonë. To janë diversione të bësh një statut kundër nepotizmi, nuk do të thotë pastrim për kundërzi, do të thotë një angazhim në emër të një të ardhme më të mirë për Shqipëri, se u a thash, problemi nuk është lidhja nepotike Ilir Monika, kjo është një gjë fare parëndësishme, sepse se cili ka vlera dhe kontributet e ti, që nga Partia Socialiste, Partia LSI, Partia Lirisë e tjerë, problemi në Partinë Lirisë, ushtëri sidomos të Erinia, të Lëria, ku lidit nepotike asfiksuan të organizat që ishte pa disa vitesh me forta në Balkan, pa diskutim. Kujdes, shuna se keni shkallë aty, kujdes. Do thoni e ka fajnë meta. Dhe kjo është problemi kryesor, dhe problemi kryesor është nepotizmi në administratën shtetërore, 500 lidhje nepotike, burë e grua, kunat e kunat, vla e vla, etje etje, do iki. Kështu që kjo është problemi kryesor dhe mesajë që ne dhamë sot është pikërisht kjo. Ne luftojmë fenomenin e nepotizmit në parti sot dhe
pa diskutim nesër në qeverisë të vendit, në mënyrë që ne të arrim ato standarde që ka Malizi, që ka Bosnia, që ka Serbia, që arrin 21 dhe 22-23% të të ardhurave të produktit brendshëm bruto në vit, nga 27.5-28 që kemi ne. Kur e vendosën